flasim pra për situatën midis Ukrainës dhe Rusisë dhe gjithçka që po ndodh atje me politologun Ilir Kalema, i cili na bashkohet tani në studio. Jemi mirënjohës për kohën këtë mëngjes. Kënaqësi si gjithmonë. Gjithashtu. Le të flasim pak pra, çfarë është situata atje dhe cilat janë, po themi, bazat që e çuan tensionin deri në këto pika ku tani është në lajmet kudo në botë. Shikoj, marrëdhënia mes Rusisë dhe Ukrainës dhe jo vetëm, po ish Republikave Sovjetike, është një marrëdhënie komplekse në fakt. Këto i njënë si ajo që si sfera influencës së Rusisë, pra 15 ish Republikat Sovjetike, nga të cilat 3 u ndan kysh herët në kryet e herës nga Rusia që ishin vendet Baltike. Për shkak të lidhjeve me Gjermaninë, me Europën, ato u lan lehtësisht, antarsoheshin edhe në BE, por edhe në NATO. Estoni, Lituani, Letoni. Pikërisht. Ndërkohë që Ukraina ka qenë republika e dytë më e rëndësishme në Bashkimin Sovjetik, ka qenë republika që ka pasur në shkallë botërore pjesë më të madhe të armëve bërthamore, pas vetë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusisë pas Frutës së Dytë Botërore. Dhe është arritur një marrëveshje qysh në krye të erës që Ukraina të ishte dorë nga armët e saj bërthamore me ndërmjetësim e SBA-s, pra ka qenë një marrëveshje SBA-Rusi. Kështu që në shumë pikpamje Ukraina është linja e kuqe për Rusinë. Dhe këtë e thon në fakt edhe Brezinski apo Kissinger, që janë dy nga gjeostrategët më të mëdhenj në këto 50 vitet e fundit. Kështu që në këtë sens Rusia thotë që pse NATO, e cila duhet përshonte se ekzistuari pas luftës së ftohtë, vazhdon dhe fuqizohet duke u përhapur jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, siç di me Maqedoninë e Veriut, me Shqipërinë, me Malinezinë së fundmi, por edhe në Republikën Sovjetike, duke i dhënë në një farë mënyre mundësinë edhe Gjorgjisë, edhe Ukrainës për të antarësuar. Dhe mos harrojmë se ka dhe një lidhje tjetër, që ato revolucionet me ngjyrë filluan pikërisht ai i famshëm revolucioni portokalli në Ukrainë. Dhe ai filloi në Ukrainë sepse presidenti i atëshëm që u zgjodh me mbështetjen e Rusisë ishte dikush që donte të pezullonte çdo lloj tentative të Ukrainës për të ndarsuar në BE, pra jo në NATO, që BE-a për Rusinë nuk është se përbën ndonjë problem të madh. Në fund fundit është partneri i saj kryesor tregtar. Ndërkohë që NATO-a për Rusinë është ajo është si vikër sënuse. Dhe së treti, për ta përmendur pse Ukraina është e rëndësishme tani, është sepse Rusia, siç shprehu së fundi dhe presidenti Putin, mos gaboj dije, në një konferencë për shtyp, ai tha, nëse Ukraina bëhet pjesë e NATO-s, nëse Ukraina dëshiron që të pushtojë fjala bie sipas tij Krimen, në fakt Ukraina po Krimea është pjesë e saj, atëherë ne do kemi luftë me NATO-n, pra NATO do ballafaqohet në një luftë direkte me Rusinë, ata duan ta prevenojnë këtë gjë. Aty është ka patur edhe shumë lëvizje diplomatike këto kohë të fundit, janë shumë intensive, por që duket, sidomos me konflikti, duket sikur shpeshherë personalizohet midis Amerikës edhe ose më saktë midis Putin dhe Biden. Si e shikon këtë marrëdhënie dhe bëja ose më saktë vendet e Evropës që natyrisht janë pjesë edhe e NATO-s, pastaj çlidhje kanë ose si shikon në raport me to? Pyetja është interesante në fakt sepse gjatë presidencës Trump u vure që pavarësisht establishmentit amerikan, i cili ka qenë në mënyrë konstante, ka pasur të njëjtin politik ndaj Rusisë, duket që kishte një lloj flirti mes Putin, presidentit Putin dhe presidentit Trump. Dhe ajo që u synua të paktën, u tha publikisht, ishte ajo që njihet si Kissinger in reverse. Pra, çfarë bëri Kissinger dhe Nixoni? Ata flirtuan me Kinën, dhe kjo ka qenë dhe arsye pse Shqipëria në ato kohë u prish me Kinën revizioniste, për të izoluar pikërisht Bashkimin Sovjetik. Kissinger në reverse, pra e kundërta e asaj që bëri ai, ishte flirtimi me Rusinë për të ndaluar Kinën, sepse Kina shihet nga shumica e gjeostrategjisë, analistëve, rivali kryesor gjeopolitik i Shtetit Bashkuar. A janë korrekta ata? Absolutisht po. Kina ka 10 fishin e popullsisë të Rusisë, Kina ka 10 fishin, domethënë të tregtisë apo të ekonomisë. Pra nëse flasim për një ekonomi 15 miliard dollar që ka Kina, 20 trilion dollar ka Shteti Bashkuar të Amerikës, Rusia e ka vetëm 1.8. Pra Rusia është sa Italia, se të themi ekonomikisht. Prandaj dhe Obama e ka quajtur një fuqi rajonale, por jo një fuqi botërore. Por ajo që bashkon Kinën dhe Rusinë në rastin konkret janë dy fuqi revizioniste. Pra të dyja kundërshtojnë dy parime, parimin e universalitetit dhe parimin e hegemonisë në të dyja rastet, një model amerikan i cili natyrisht favorizon Amerikën përmes pushtetit të ashpër të botës. Le ta shikojmë pak këtë, sepse është interesante. Në fakt Rusia do ta kundërshtonte Obamën, kur thoshte si fuqi rajonale, jo, do thoshte ne jemi lojtar botror, jemi Rusia. Kemi pas gjithmonë një karrige në këtë tavolinë, do ulemi atje. Po pyetja është, realisht, ti e përmendë, pra Rusia është sa Italia. Si krahasohen ushtria e NATO-s me ushtrinë ruse? A ka Rusia këllqe ekonomike të bëjë luftë në Ukrainë? Pyetja është shumë interesante, në fakt. Para jo më shumë se 2 javësh, të lufta kushton. Për herë të parë, 5 shtete me iniciativë të Rusisë u tha,
pra Shtetet Bashkuara të Amerikës, Rusia, Kina, Britania e Madhe dhe Franca, që janë natyrisht dhe antarët Këshillit të Sigurimit, ato në shkruan një deklaratë që nuk do përdoreshin armët bërthamore në asnjë rast përpos si deterente. Pra në fund fundit kjo dije që na lufte lufte ftohtë që armët bërthamore në asnjë mënyrë nuk mund të përdoreshin të parat sepse të dy shtetet, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Rusia që kanë arsenalin më të madh, rusët në fakt kanë disi më shumë, pak më tepër, armë bërthamore mund të shkatrojnë njëra tjetrën dhe gjithë botën ja 10.000 herë. Kështu që normalisht ato janë jashtë ekuacionit. Kështu që bëhet fjalë për luftë konvencionale. Në një luftë konvencionale, natyrisht Rusia nuk mund të përballojë dot forcat e NATO-s, madje Shtetet Bashkuara të Amerikës, vetëm ndër interesat e dëgjuesit, shpenzojnë ushtarakisht 750 miliardë dollarë në vit, që është e barabartë me shumën që shpenzojnë gjithë shtetet e tjera të botës, jo të NATO-s. Të marra së bashku. Të marra së bashku. Fut këtu edhe Kinën e Rusinë dhe Kina shpenzon e dyta me 153 miliardë para disa kohësh ishte kjo shifër. Rusia është e treta, thotë që shpenzon 50 miliardë, por në fakt shpenzon më pak se aq. Por Rusia ka vjen para Kinës, domethënë për sa i përket arsenalit të përgjithshëm dhe fuqi eksportuese. Ndërkohë që Kina është dhe fuqi importuese dhe fuqi eksportuese, kryesisht importuese për momentin. Por mos harrojmë që është një biznes i madh fitimprusi i shitjes së armëve sot në botë, domethënë edhe Rusia dhe Amerika, të dy furnizojnë Arabinë Saudite. Pra, është edhe një Britania e Madhe ish kaq agresive në mbrojtjen e Ukrainës, sepse sapo kishte nënshkruar një pakt për 2.3 miliard dollar për furnizim antitank apo me për të kryer atë flotën ukrainase në detin e SD. Por për të përgjigjur pyetjes tuaj, a mundet natyrisht Rusia nuk ka asnjë shans përballë NATO-s, po mos harrojmë që NATO-a thanë që ne nuk do dërgojmë trupa, sepse natyrisht NATO është krijuar për të mbrojtur vendet anëtare të NATO-s. E vetmi rast në fakt që NATO-a ka ndërhyrë, ka qenë Kosova, që ka qenë ai vetmi rast që NATO-a ka ndërhyrë, deri në atë kohë nuk kishte ndërhyrë në asnjë rast tjetër as për vende anëtare as për vende jo anëtare. Po pavarësisht i precedentit, natyrisht që NATO është krijuar për të mbrojtur vendet anëtare. Dhe prandaj Rusia kërkon me insistim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO të thonë hapur prerë dhe qartë që Ukraina nuk dhe mandej dhe Gjorgjia dhe tjera, nuk do jenë pjesë ekspansionit të mëtejshëm të NATO-s. Natyrisht edhe Bashkuat Amerikës, thonë, ne nuk mund të themi këtë, sepse kjo të cënon parimin e sovranitetit, barazis të shteteve dhe mos ndërhyrjes, janë tre parimet bazë të traktatit Vestfalis, që shkonë në 1648, e cilat janë themeli i rendit të botror, do me thënë të shteteve. Sa prezent është edhe reziku që ndjenë shumë vëndet evropiane, sidomos, për edhe faktin që Rusia i furnizon edhe me gaz, gati 20, më shumë se 20% e furnizimit me gaz në Evropë vjen nga Rusia, pra mund të qëndroj, ose mund të ishte kjo një kërcënim që Rusia mund të bënte vendeve evropiane? Absolutisht po, ne vuajmë në një krizë energjetike, ne të gjithë e kemi parë, ndjejmë këtu në Shqipëri, imagjinoni ndjehet në Britaninë e Madhe para të pakosh kishte greva, pavarësisht se jo, domethënë nuk ishte detyrimisht e lidhur me gazin që vinte nga Rusia, por natyrisht shumë vende përfshin Gjermaninë janë mjaft të ndjeshme ndaj importit të gazit. Por kjo është një ndërvarsi e dyfisht. Mos harrojmë që Rusia si duan parat për absolutisht sapo ka investuar 11 miliard 11 miliard dollar për atë Gazprom dyshin, ku natyrisht CEO i saj është ish kancelari Gerhard Schröder, gjerman, dhe natyrisht gjermanët gjithmonë kanë qenë në pozitë shumë të vështirë, flirtuar ndonjëherë hapur me Rusinë, dhe kjo ka qenë arsyeja pse Donald Trump po dhe Biden, po me një të butë, administrata Biden, plasim, jo personi, kanë qenë kritike ndaj Gjermanisë sërpasere dhe kanë detyruar Gjermaninë në një farë mënyre që sot regulatorët gjerman e kanë bllokuar Gazprom dyshin, megjithëse kanë mbaruar investimi. Dhe kjo do të thotë në dyfishin e eksportit të gazit rus, duke na shkaluar Ukrainën, shumë e rëndësishme kjo, duke përdorur tamam atë levën ndaj Ukrainës, siç e ka përdorur ndaj Bielorusisë, për të kërcënuar natyrisht edhe perëndimin në lidhje me furnizimet me gaz. Po thash, është ndërvarsi e dyfish, siç kërcënon perëndimin, kërcënohet edhe vetë, sepse janë 10 miliardë dollarë të shpenzuara dhe absolutisht po. Kjo është gjithashtu interesante, po a nuk duket në njëherë është e vështirë që ta përmbledhësh me mendjen tënde kur shikon lajme që ë luftë viti 2022. Nuk është bota, po themi në të tjera betejë në thonjza tani përtej luftës, tani flitet për tregje, flitet për ekonomi, flitet për bashkëpunim, flitet për globalizëm. Ti kuon gati e huaj, gati e pamundur kjo që të fillojë edhe një herë të bëhet luftë. Shkon nga pikpamja historike, luftrat kanë qenë pjesë e përditshmërisë në fakt periudhat e paqes apo anëpushimit kanë qenë periudha përjashtimore. Hiq pjesën nga 1950, 46 temi, pas luftës së dytë botërore, deri sot,
ku natyrisht luftra ka pasur, natyrisht dhe lufta e ftohtë, nuk ishte thjesht luftë e ftohtë, ose kishte proxy war, pra luftra proxy që zhvilloheshin në Afganistan, në Kore, në Vietnam, gjithë, domethënë pra luftra gjithmonë ka pasur. Por përmes të tretëve. Pra. Luftra ka sot, janë luftra simetrike, apo luftra jo konvencionale. Pra sot ka luftra civile, ka në Siri, ka në Libi, në Afrikën e Veriut, pra luftrat gjithmonë janë pjesë e asaj pavarësisht se sa luftra mund të jenë mediatike. Për shembull ajo që ndodhi në Ruanda apo në Somali nuk ngjalli shumë interes pendimor, por bëri që vëmendja pendimore të rritej në Bosnjë dhe ajo që ndodhi në të gjitha këto bëri që Kosova të shpëtonte, pasi sepse natyrisht ato luftrat e pashme nuk u dhanë në CNN apo në BBC. Dhe u mobilizoi opinioni publik. Pra jo çdo lloj lufte merr të njëjtin vëmendje, themi, nga opinioni ndërkombëtar dhe jo çdo lloj lufte mobilizon në të njëjtën mënyrë opinionin ndërkombëtar. Por ka sot gjithmonë më tepër zëra që thonë që kemi rikthimin e fuqishëm të shtetkombeve. Pikë së pari, pra nuk u zhdukën, nuk u zhdukën kufit, nuk, globalizmi nuk i hoqi ato. Së dyti, me pandemin, kufit ja forcuar akoma më tepër, si ne jemi të gjithë dëshmitar të asaj që ka ndodhur. Së treti, fuqitë revizionuese, sidomos Kina dhe Rusia, ato janë duke dalë me tezat e tyre mjaft forta, duke thënë ato parime që unë përmendam parë, që e para nuk ka më vend për një Amerikë unilateraliste, e cila do të caktojë rendin botëror e vetme. Së dyti thon ato parimet e universalizmit që predikon Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si liria dhe drejtat individuale, apo demokracia, nuk janë të barazbleshme për të gjitha civilizimet. Për shembull, thotë Kina, civilizimi jonë është i bazuar në dy koncepte, konfucianizmin dhe komunizmin, dy koncepte kolektive. Apo Rusia, e cila natyrisht ka një traditë gjerë shtetëformuese dhe nuk i pranojnë dhe nuk mund t'i pranojnë këto, dhe ato predikojnë që të rikthehen në rendin klasik, që është rendi shumë polar, ku se cila nga fuqitë më dha, ka sferën e tyre të influencës. Tani, pyetja e madhe këtu është, a mundet të kthehet bota në këtë rend shumë polar? Në fakt, është shumë e vështirë të kthehet bota, sepse rendi shumë polar nuk kupton që se cila shtet, në shtetet e më dha, superfuqitë më dha, si shka që në bota në 1815-1914, të ketë sferën e sajt influencës. Po s'ka vënd për gjithë. Po s'ka vënd për gjithë, sepse nazin nuk lindore ke fuqi bërthamore, fuqi të mëdha, që garojnë me konkurojnë me njëra tjetën, ke Kinën, ke Japonin, atë që njëhet si deti Kinës jugore, dhe aty është 60% e demografisë botërore, 75% e tregtisë botërore. Pa aty ke Kinën, ke Japonin, ke Pakistanin e Indin, janë gjitha fuqi bërthamore, Pakistanin, India, fjala bie. Ke Australin, ke Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ke Rusin, të gjitha konkurrojnë. Dhe të gjitha konkurrojnë për territor, për influencë, për natyrisht kjo sjell edhe në përplasje mes tyre. Sot po lexoj një artikull shumë interesant për përplasja mes Kinës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka zhvendosur tregjet. Duke bllokuar njëri tjetrin, natyrisht kanë vuajtur vetë, ndoshta Kina pak më tepër, SBA pak më pak, por të dyja kanë vuajtur sepse natyrisht janë arritur kostot e importeve nga vendet respektive, natyrisht janë arritur kostot fundore për konsumatorët dhe ka çuar dhe një zhvendosje të tregjeve dhe vendet si Shqipëria sot, fjala bie, e mora si shembull që na intereson ne, mund të jenë përfituese neto të kësaj zhvendosje. Sepse natyrisht shumë na bizneset apo kompanitë më dha të cilat operonin për krah pune të lirë në Kinë apo në Myanmar apo gjithë apo në Bangladesh, sot mund të zhvendosen shumë industria fasone etj etj, por kjo kërkon një debat tjetër. E bëjmë nesër atë. Këta po konkurrojnë për sipërfaqen e hënës, jo më këtu të tokës, si shëndu. Jo thjesht një edhe një hipotezë që shpresojmë natyrisht mos realizohet, po e zëm se ky konflikt nuk do zgjidhet nëpërmjet rrugës diplomatike dhe do të shkojë tek ajo që kemi frikë të gjithë, që mund të jetë lufta. Luftë në 2022-shën. Çfarë do të thoshte kjo për gjithë botën, sepse një botë e lodhur nga pandemia, tani do të përplaset me një luftë të vërtetë. Kemi folur për armikun imagjinar, por në këtë radhë do të flitet për luftë në kuptimin e vërtet fjalës. Unë thoshja dhe në mbyllje të shkrimit tim para disa ditëve, që thoshja situata është serioze pas pakërcënuese. Pra, çfarë kuptuam ne nga Rusia në Krimea, fjala bie? Ne kuptuam disa gjëra ose pak nga ata që kanë vëzhguar me oldsi atë që kanë ndodhur aty, që pushtimi mund të jetë relativisht i lehtë. Kjo ka ndodhur në Irak, kjo ka ndodhur edhe në vende të tjera, por shumë e lartë kostua e mbajtjes së një vendi. Për shembull, Rusisë u rritën 10 rafish kostot energjetike, të furnizimit, ekonomike, rubla ruse është problematike për momentin që flasim ekonomia ruse. E kuptoj se çfarë do të thuash. Pra nëse Rusia do të hynte në Ukrainë, do të kishte një luftë. Po e them në thonjza guerilla, sepse ata kanë armët e tyre të tjera të papam që edhe qytetarët kanë marrë pushkët, pam zonja me sniper në Ukrainë. Pra, nëse kjo do të kthehe një luftë lagje me lagje, Rusia nuk do të kishte fuqinë që ta vazhdonte për një kohë tepër gjatë. Ai është skenari fundor, pra nëse Rusia bën një gjë e cila ka 1% mundësi ndodhi, që Rusia të shojë gjithë Ukrainën. Dhe natyrisht Rusia e di këtë gjë.
dhe nuk ka gjasa që ndodhi. Ajo që thon analistët ushtarak. Do të vetëm një pjesë vogël. Është incursion, po, është një pjesë e vogël. Domethënë ata duan të lidhin detin Azov, po s'do të futen shumë në ullësimin e detin e zi. Duan të ndajnë një pjesë të Ukrainës të kryen kanalet të komunikimit dhe duan ta detyrojnë Ukrainën në një farë mënyrë të dorëzojë suverenitetin e saj dhe Ukraina të shpallet neutrale, dhe duke bërë të prapakthyeshme Krimen. Pra këto janë qëllime strategjike të Rusisë, por nuk ndodh ajo që Rusia të pushtojë sepse Rusia më mi se të gjithë e di koston që do ketë papagjat dhe nuk do ta mbante dot. Dhe kjo lutë hapur pastaj se si ranë ndërhyrje NATO-s. Në qoftë se do ketë këtë inkazhim, pra këtë lloj hyrje, pra jo pushtim, jo invasion. Kush do ndërhyrja proporcionale apo jo proporcionale NATO-s? Domethënë NATO do vazhdoi të furnizojë me armë ushtarake, me logjistik, sepse edhe në rastin e Kosovës NATO në fillim thashë nuk do ndërhyrje, pastaj ndërhyrën po, absolutisht. Kështu që do jetë një situatë shumë interesante për të ndjekur. Shohim, në fakt është pak nga ky kundërshtrimi i njerëzve si ty që i ndjekin këto zhvillime, do të jetë një moment interesant, apo sepse ke çfarë shikon edhe ka aksion brenda, edhe pse është prezant. Klasa e marrëdhënieve kombëtare gjithmonë ka debat në lidhje me këtë skandal. Shkalet ngelet në linjën diplomatike gjithsesi dhe konfliktit quhet. Faleminderit Ilir. Profesor, shumë faleminderit. Sot Ilir Karim me ne zonën e Zotrim për të folur pra për çfarë ndodh mes Rusisë dhe Ukrainës, zhvillime interesante atje.